Shtëpia e futbollit është investimi më i madh i Federatës Shqiptare të Futbollit në drejtim të ndërtimit të një kompleksi sportiv. Futbolli shqiptar në shtëpinë e re, e cila është konceptuar si një qendër multifunksionale, do të gjejë hapësira dhe kushte që nuk kanë qenë të mundura kurrë për 11 ekipet kombëtare të femrave dhe meshkujve. Projekti është i ndarë në 3 faza. Faza e parë ka përfunduar dhe përfshin të ndërtimin e zyrave të reja të Federatës Shqiptare të Futbollit, ku brenda saj do të ketë dhe një muze për historinë e futbollit shqiptar. Në fazën e dytë, ku po punohet me ritme shumë të shpejta, po ndërtohen 2 stadiume me 500 vende secila, me kabina transmetimi dhe ato për mediat. Do të ketë gjithashtu dhe një fushë të tretë stërvitore. Të 3 fusha do të jenë me barë natyral të një cilësie të lartë. Pjesa e fazës së dytë janë dhe palestrat dhe qendrat e rikuperimit dhe ato mjekësore. Këto do të jenë në shërbim dhe ndihmë të gjithë futbollistëve. Këto ambiente ndodhen në godinën ku ndodhen tribunat e spektatorëve dhe kanë hapësira të mëdha. Faza e tretë dhe e fundit është ndërtimi i një hoteli për të bërë të mundur akomodimin e të gjitha skuadrave kombëtare, pa lëvizur nga kompleksi. Kjo do të ndihmonte edhe në organizimin e turneve të ndryshëm ndërkombëtar. I gjithë projekti ka vlerën e 9.5 milion eurove dhe është financuar i gjithi nga Federatës Shqiptare e Futbollit. Ju ftojmë të ndiqni pamjet pa koment.
googla.al.